Tabu kur flasim për problemet të aparatit gjenital mashkullor. Këto janë problemet në cilat një mashkull heziton t'i drejtohet mjekut, heziton në përgjithësi për gjitha problemet sipas meje shëndetësore, sepse sikur tregon një dobësi kundrejt dikujt tjetër, problemi që ti mund të kesh një sëmundje ose një shqetësim të caktuar. Por sidomos kur flasim për organet gjenitale mashkullore, që themi që është pjesa më delikate që një mashkull ka. Dhe kjo e bën që të jetë tabu, të jetë gjithmonë e vështirë që t'i drejtohemi mjekut. Në shumicën e rasteve, meshkujt kur drejtohen andrologut në Itali, por besoj në çfarëdo lloj vendi tjetër, unë flas për Italinë sepse eksperienca ime më e madhe është atje, por edhe kur flasim për shqiptarët, që më rastis të vizitoj shpesh, vinë tek mjeku sepse është gruaja që i ka detyruar të bëjë një vizitë urologjike, sepse femra, partnerja ose bashortja shkon vazhdimisht tek ginekologu, ne kemi më kulturë që të shkojmë tek ginekologu se sa mashkulli, dhe detyrojmë dhe bashortin ton, partnerin ton që t'i drejtohet urologut për shqetësime të ndryshme. Shpeshherë mund ndodh që është gruaja që më shkruan edhe në rrjetet sociale, sidomos në Shqipëri, ose është gruaja që e ka detyruar burrin edhe që të bëj vizitën. Pse duhet të